Goca një dhe të avekosit që unë bera për sot. Është e parë që unë e bej dhe nuk e di e bera mirë apo jo, ku të di unë. Se mami im nuk e përdor këtë tavën e kosit dhe unë se këshëm bërë asnjë. Nga zona e Vlorës e përdorin, ma i mentun kështë e vira gjallë dhe bente se virë janë dhe është mase, po unë nuk e di. E kosi zira shumë në furë me mish me shumë nuk e kisha ngrën kurrë, edhe kur e gaton të ajo nuk e doja, e thosha nuk më pëlqen. Po sot se si më dha se kisha këtë mishin e kecit, se blem gjysmë keci të vogël, këtu kam skuqë, kam e dhuruj që ta zje pak, këtu kam thyrë 3 vezët, nuk e di se e kam bërë sakt apo jo, po që pak rëndësi ka, si shije nuk ishte e keqe, po që nuk është tava ime preferuar. Edhe burri nuk jo se e engri, po jo të themi wow. Kur unë e pyeta i thash si është bërë, më tha mund të hahet. Në shijem dhe më e shumë e mira, po edhe këshuja. Tu kam thyrë 3 vezë, bëj rraf, mbas pak ishte kosi. Pas që ishte kosin dhe gjithë e të razoj prap, edhe i kam shtuar dhe ujnë, po nuk e bera video, i hodha dhe kripën. Po kërkoj të ve Eliana në gjumë, po Eliana s'ka ndërmend sot të flejqë, që thëmë, vuri mua Eliana që parë jo vetë. Ja dhe kujve e të tepsia që kam përzirë gjithë bashkë dhe me lengun e mishit. Pastaj kam vendosur mishin. Goca nuk e di e procedur. Kam shtuar dhe orizin, pas ati nuk e kam, se po nxitoja se vajti shumë vonë. Edhe 2 fragmente kur kam shtuar atë ujnë e mishit, e kosit dhe vezët, nuk e mora dhe kur kam e thorizin. Por nuk ka rëndësi, unë e thash dhe me gojë nuk ka problem. Dhe kjo ishte darka ime dhe burrit, dhe ja si në doli tava e kosit o njerëz.